kënga e re e Luizit mbi 1 milion klikime në kanalin zyrtar të YouTube. Mbi 1 milion klikime në më pak se 2 ditë nga publikimi ka marrë në kanalin zyrtar të YouTube kënga e re e Luiz Ellit. Amaneti numëron deri më tani 1.073.000 shikime dhe mira komente nga fansa që e kanë pëlqyer prodhimin e ri muzikor të tij. Të gjitha këngët e fundit të artistit si janë realizuar dhe janë të suksesshme bazuar në shifrat e YouTube dhe aplikacioneve të tjera muzikore. Këngat ka të bëjë me amanetin që nëna jep për të kujdesur për të dhe dashurinë e partnerës së tij. Duket se ky prodhim muzikor është një dedikim për partnerin e tij, Chiara Titon, pasi artisti thotë: "Më kujtohet dita kur i pasha ta sy, me shpirtin e ndjeva që do të lidhesha me ty." Pra në çdo këngë të tij duket se Luizi gjen një frazë për t'ia përshtatur partnerës së tij të jetës.